projektin këta na kanë dhënë shumë opsione, po për të prishur gjithçka, ande nga duhet nuk është se kanë thënë një opcion o nga lumi, o me tunel, na kanë thënë 3-4 projekte që prishin shtëpiat. Kështu kanë thirrur njerëz tani djem, duket kanë thirrur Arresheja, nuk e di çfarë u ka thënë. Kur erdhën njerëzit mbrapsht thanë, po s'kemi çfarë bëjmë ne. E kupton çfarë, nuk e di çfarë presion nuk ishte bëra, se si nuk e di. Për mua është një amulli, asnjë gjë nuk na thonë. Të dalim, protestojmë, kanë ardhur, kanë gërmuar deri në fshatit Matan. Aty na thanë erdhën sot nga Arresheja, dhe kemi ardhur çfarë shqetësimi kemi. Po çfarë shqetësimi kemi, u tham, ne po na shem në shtëpi, kjo është shqetësimi jonë. Dhe duam rruga të bëhen, të mos preket lagja kryesisht. Autolisti me tunel, autolisti me tunel, autolisti me tunel, autolisti me tunel. Pas protestës së datës 2, me datë 3 përfaqësues të zgjedhur nga Bora Muzhaqi, ministra e fëmijëve, kanë zhvilluar një takim të pjesëshëm me disa banorë të zonës në zyrat e ARSH Tiranë, në mungesë të avokatit dhe pa përfaqësues të zgjedhur nga komuniteti. Në këtë takim është deklaruar hapur se projekti i rrugës nuk do të ndryshojë, duke konfirmuar edhe një herë që vendimet janë marrë pa konsensus dhe pa transparencë. Gjithashtu është pohuar se nuk janë në kompetencat e tyre për të ndryshuar çmimet e kompensimet për pronat. Ndërsa për opinionin e ndërtimit të tunelit janë hedhur dyshime mbi sigurinë teknike, duke u ngarkuar përgjegjësi vetë banorëve nëse ndodhin shkelje. Ne dënojmë çdo përpjekje për përçarje, për fajësinë selektive dhe presion psikologjik ndaj banorëve të zonës sonë. Projekti që prek shtëpitë tona, pronat dhe të ardhmet të fëmijëve tanë nuk mund të zhvillohet pa dakordsinë e plotë të komunitetit. Në hotolisht nuk mungojnë vetëm përgjigjet, mungojnë edhe institucionet vetë. Ato institucione që në letra janë mbrojtëse të ligjit, por në terren nuk e dim se janë në gjumë. Janë në pushime të zgjatura apo thjesht e kanë ndarë mendjen të mos përzihen, se mos prishin ndonjë tender. KLSH-ja, kontrolli i lartë i shtetit, me siguri është shumë i zënë duke kontrolluar faturat e zyrave qendrore, por ndoshta një ditë do t'i bie rruga dhe ka ndonjë projekt që shem banesa e grabik toka. Po për tenderin, për kompaninë që ka nisur punimet, askush se di, avokati i popullit do të ishte këndshme të kishim një avokat, por ndoshta ky i ka ndërruar profesion. Kur populli thërret, avokati mungon. IKMT-ja specializuar për të prishur, por kur për të sqaruar. Nuk i dihet kush jep urdhrat, kush i firmos dhe kush i kontrollon. Nëse projektet janë në përputhje me ligjen, mos veprim ose veprim i fshehtë. Agjencia e Prokurimit Publik, APP-ja, u bën këto tendera në mënyrë transparente, a ishin hapur të gjitha, apo ishte thjesht një garë me një vrapues të vetëm?